Pas arrestimit të Ilir Beqës për vjedhjen e fundeve të BE-s, qeveria ka shpejtuar të lajduar sikur gjoja nuk e ka ditur këtë krim të organizuar financiar. Të kryer brenda zyrave të kryeministrisë ku autoritet drejtues e kontrollues është kryeministri Edi Rama. Më 15 korrik 2024, Ministria e Financave si dikasteri qendror i auditimit brendshëm edhe për grantet e huaja që ia akordojnë Shqipërisë ka shpallur një tender 36 milion lek me objekte auditimi jashtëm i projekteve dhe granteve me financim të huaj për vitet 2022-2023. Sipas informacionit që disponon pamfleti, Ministria e Financave, si partneri donatorëve të huaj, ka audituar menaxhimin e granteve që kanë dhënë, por ata nuk kanë qenë dakord me raportet dhe i kanë kërkuar ministrit Ervin Mete të bëhet një auditim tjetër. Ria auditimi do bëhet me ekspert jashtëm ku Ministria e Financave do ketë rolin e administruesit fondeve, ndërsa donatorët e huaj do kenë ekspertët e tyre mbikëqyrës të cilët do krahasojnë gjetjet me auditimet e ministrisë. Në auditimin e bërë nga qeveria shqiptare për grantet dhe donacionet e huaja të viteve 2022-2023, janë konstatuar 47 milion euro abuzime e vjedhje. Konkretisht në ujësjellës, arsim, shëndetësi, turizëm, mjedis, trajnimet e administratës publike e të tjerë. Një nga rastet e këtyre vjedhjeve të zbuluara ishin dhe fondet për cilat u arrestua Ilir Beqaj, i cili ka shumë abuzime të tjera me fondet e deleguara në shërbimet të tjera publike, por abuzimet i kanë fshehur ish ministri Adelina Ibrahimaj dhe ministri aktual Ervin Mete. Grandet dhe donacionet e huaja në vitet 2018-2021 i ka audituar KLSH dhe institucionet donatore të BE-s, SHBA-ve, OLAF, Bankës Botërore, Bergjit dhe vetë shtetet donatore si Gjermania, Austria, Holanda, Franca, Suedia, Danimarka e të tjerë të cilët kanë gjetur abuzime të shumta. Ata kanë kërkuar nga qeveria shqiptare të ndalet korrupsioni me fondet e tyre, por kryeministri Edi Rama dhe ish ministri e financave Anil Adenaj nuk kanë vepruar, madje kanë lejuar që fondet e huaja të vidhen siç vepruan Frida Kriftsa me fondet e fermerëve dhe Ilir Beqa me fondet e turizëm mjedisit.